Ka nisur punimet konferenca e 18 ndërkombëtare e Fakultetit të Ekonomisë në Universitetin Fan Stilianoli në Korçë me temë sfidat socioekonomike në periudhën post-pandemi. Kjo konferencë organizohet në bashkëpunim me Organizatën Ndërkombëtare të Rjetit të Universiteteve të Evropës Juglindore. Në të do të prezantohen 35 artikuj shkencor nga 53 pjesëmarrës nga vende të ndryshme të botës. Për dekanen e Fakultetit të Ekonomisë, Ledina Alolli, këto konferenca zhvillohen në ndihmesë të zhvillimit të ekonomisë në rajon. Është një konferencë ndërkombëtare që organizohet në Fakultetin e Ekonomisë të Universitetit Fanoli të Korçës në kuadër të rjetit të aktiviteteve të zhvilluara nga ASEKU. Është një ndër konferencat më të rëndësishme, pasi në periudhën e post-pandemisë në të cilën e ndodhemi, sigurisht pandemia COVID-19 na vendosi në një realitet krejtësisht të ri dhe këto konferenca zhvillohen në ndihmesë të zhvillimit e ekonomisë në rajonin ton, sigurisht artikujt, studimet të cilat do të sjellin sot studiuesit, do të jenë një ndihmës mjaft e rëndësishme në zhvillimin e mëtejshëm ekonomik, socioekonomik të rajonit. Sigurisht që e quaj tepër të rëndësishme edhe për faktin, sepse sigurisht në këtë konferencë marrin pjesë jo vetëm autor vendas, por edhe autor tuaj, janë rreth 53 autor që do të referojnë në këtë konferencë me 35 artikuj. Kjo krijon mundësi që jo vetëm të ofrohen studime të ndryshme, por edhe të krijojnë kontakte, lidhje midis universiteteve të ndryshme, kudo në rajon dhe sigurisht një hap më tej në ndërkombëtarizimin e ofertës akademike të Universitetit Fanoli të Korçës me universitetet e rajonit. Për presidentin e Rjetit të Universiteteve të Evropës Juglindore, organizimi këtyre konferencave të përvitshme ka për qëllim mbështetjen e universiteteve. Këtë vit fokusi ka qenë tek vendet e rajonit. We are here in the annual... Kjo konferencë organizohet në kuadër të një tradite të përvitshme që zhvillon ASEKU. Arsyeja pse jemi në Korçë është sepse Universiteti i Korçës është antar i organizatës SON, që bën bashkë universitetet ekonomike të vendeve të Europës Lindore dhe rajonit të Detit të Zi. Strategjia jone këtij viti është zhvendosja e këtyre konferencave në universitetet të rajonit, të cilat duam të mbështesim dhe të kontribuojmë në marrëdhëniet e tyre ndërkombëtare në të ardhmen, duke patur parasysh situatën në të cilën ndodhen. Një periudhë me një disnivel të madh sa i përket zhvillimit human dhe problemeve ekonomike që janë shkaktuar së fundmi, trajtimi i çështjeve të tilla ekonomike dalin parsore për të motivuar zhvillimin ekonomik, si dhe dhënien e mundësive për të dalë nga kjo situatë e vështirë e për të motivuar zhvillimin dhe ecjen e sigurt të rinisë. Organizimi i këtyre konferencave ofron mundësinë e krijimit të lidhjeve mes universiteteve të ndryshme, por është dhe një hap më tej në ndërkombëtarizimin e ofertës akademike të Universitetit Fan Stilianoli në Korçë me universitetet e rajonit.